Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga dobësimi dhe rënja e flokëve, mësoni se cili është armiku i tyre numër 1. Që të kemi një flok të shëndetshëm, ne duhet të dim të kujdesemi për to. Dhe sa i përket kujdesit, parukirët më të njohur kanë dhënë disa këshilla. Ata janë shprehur se rregulla standarde nuk ka, pasi flokët janë të ndryshëm, por ata theksojnë që të kemi një flok të shëndetshëm, duhet të lahet 2 herë në javë. Madje ka edhe nga ata që shprehen se edhe 1 herë në javë mjafton. Nëse ju e lani flokun tuaj çdo ditë, shampot thanë vajrat natyral të flokut, dhe kjo qonë më vonë në flok të thatë dhe të brisht. Por si të veprojmë kur floku jonë është i djersitur për arsye të ndryshme. Nuk ka nevoj që floku të lahet çdo ditë, mjafton një shpëlarje e thjesht me ujë dhe ata ndihen të pastër dhe të freskët. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nësi i keni dëgjuar, dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.